Organizatat kriminale kanë lidhje me politikën, e pikërisht falë mbështetjes së politikanëve, krimi ja ka dalë të emëroj të besuarit e vetë në institucionet ligjzbatuese. Ky është konkluzioni ekspertëve shqiptar, të cilët kanë marrë në studim evoluimin e strukturave kriminale nga viti 1990 deri në vitin 2015. E sipas këtij studimi, realizuar me mbështetjen e Fondacionit për Shqipërinë e Hapur, ekziston një marrëdhënie bashkëpunimi mes krimit, biznesit e politikës. Nëse deri në vitin 2005 krimi organizuar përpiqej kishte një farë konkurrence me shtetin ose me agjencitë ligjzbatuese, pra ka pasur raste dhe të shefave policisë shumë kurajoz, të gjyqtarëve, të prokurorëve, kemi shumë policë të vrarë, kemi gjyqtarë gjithashtu të vrarë. Le të themi të shpresojmë që ka qenë për çështje detyre. Në bazë vitit 2005 shohim që krimi organizuar krijon një partneritet me agjencitë ligjzbatuese dhe me pushtetin, pra duke pasur një fuqi të jashtëzakonshme financiare, ata kanë arritur të investojnë në përzgjedhje, në emërime dhe deri në deputet. Për të ilustruar këtë evoluim të krimit në Shqipëri, Zhilla shpjegon situatën në qytetin e Beratit. Për një farë kohë mendoj që ishte një qytet i qetë, por nga studimi jon ne shohim që atje funksionojnë katër familje të rëndësishme, të cilat kryesisht merren me pastrimin e parave. Këto familje po tregojnë shumë kujdesshme në investimet e tyre dhe po investojnë edhe në kapital politik. Por lidhjet me politikën nuk janë i vetmi problem. Ekspertët kanë hartuar edhe një raport për mënyrën si ka reaguar sistemi gjyqësor ndaj trafikut të narkotikëve. E sipas ekspertëve, sistemi ka lejuar hapësira që krimi organizuar të shmanget drejtësisë.